ka edhe pasoja negative. Pas verës shtohen sëmundjet seksualisht të transmetueshme. Tash çfarë faj të kam unë vetëm të thuaj. Jo. Ti më thua. Ti më thua se nuk të ka faj. Se më akuzove mua një herë, dy herë, tre herë, botash. Se s'ka kuptim. Ku kam për gjok? U kam 6 muaj. Në rregull, e mora vesh mirë, 8 muaj. Okej, në rregull, një vit. Me mua do të hashti, unë kam 2 vjetë sa për informacionet dhe se ke informacionet fare të sakti. Nese se s'doja të thosha. Unë, ku ka për qëllë? A pra ku i kemi marrë? I kemi marrë në det, sepse erdhën 20 milion turist. 20 milion turist. Erdhën këtu, edhe ne, prandaj kemi marrë. Imagino tani, që do na vinë 36.000 vetë me një të rëmë të lapsit që bëri kryeministri jonë Edi Rama, 36.000 do në ashtohen këtu. Edhe kur të futen këta në detë, se janë senegalez, janë pakistanez, janë menez, këshu gjërash menez, janë black mamba, a kuptonë, ato kur të futen janë sinjala, do ketë punë gjergji i gjergj luca, do dhëtë me rumiq, shikoni që e ka kap trata ime, do plasi skandali. Nejse, nejse, se kryeministri jonë kujtonë se ne kemi, jo, më vje keqë, nuk talemi ne, talen italianët bëjnë ata humorërë, italianët bëjnë humor me kryeministri tonë, se i kryeministri jonë do të bëjnë performansa, edhe ata talen bëjnë humor. Dicieni poca ni sicuri. Buonasera, primo ministro Rama. Telefonata sarà gestita in Albania. Sono Edi, in cosa posso esserne utile? Ma cosa fa il call center? Non capisco. Scusi, è abitudine. Ah, certo, perché voi avete peccato perché offerta il gestore era buona. Vabbè, lasci stare il call center. Legame con Italia sì. È emozionale. Ah, certo, certo. E Albania c'è. Sì. Anche se non è in UE. Ma cosa? Vero, Giorgia? Scusi, ma quindi cosa pensate di fare per entrare nella UE? Noi sì. Pensiamo di fare alla UE sì. Una proposta per un buon deputare. I'm gonna make him an offer he can't refuse. Italia sì. E Albania sono cugini. Sì. E se un cugino chiede. Una pietraia, perché sì. Avete chiesto una pietraia, sì, no? Infatti, quello che ci date a 100 poi... milioni all'anno per 5 anni, che vero? Tanto, che tanto. Per buttare la monnezza Albania. No, monnezza, no. Albania fa affare. Ma come? Të paguim atë borxhin që kemi drejt Italisë, popullit italian dhe institucioneve të Italisë. Për atë që kanë bërë për ne. No, ma smette, come parla, scusi. Mi scusi, no? Amici del sud Italia sì, sì, e mi confondo con l'albanese che sì. Sono simili. Sì, nell'accento. Sì. Ecco. Diciamo accento. Sì, dai. Vabbè, ma adesso lasciamo stare. Albania e Italia sì. Siamo una grande famiglia. No, baciamo sì. Le mani. No, no. Siamo no. Tutti e due sul podio di sì. Economia sì, no. Familiare. Ecco appunto, c'è Italia cosa prima che... E noi... E noi sì, secondi. Sì, sì. Por gjithsesi, sicur se kam thënë, Italia e Albania. Sì. Una faccia, una mazza. E mërë të popullë të dashur, mbani mend këtë këngën, jam kurios. Është ka qenë këngë shumë e bukur. Ka qenë, kur e thotë në veri, e vendose partia, me një zëtë më pop e gjithë Shqipëria. Tani, unë kam një këngë moderne, shumë të bukur, shumë të bukur. Kur e thot e dhe vini, e firmos me loni, por ju të tjere qarë, o t'indoni. Do me dhe se këshu ka shkuar kjo punë, edhe në parlament po të shkoj, shdoj gjë do firmos edhe do miratohet, do aprovohet. Se e thot e dhe ta i madhi, i madhi! O populli im i madhë shqiptarë! Ups! Izan, se mos bëjmë një gabim politik se ku i diet, se jemi me shumë minoritete brenda. O populli im shqiptar, me serb, me grek, me senegalez, pakistanez, me edhe me ja 30.000 që do na i sjelli tashi shefi madh. Ore, e kuptoni ju që ne jetojmë në monarki, ore. Në monarki ne kemi mbret, more, mbret e kemi ata. Do të thonë, monarki kemi qenë. E mbani mend zogun? Ë? Jo, monarkisë ajo zogut me këtë zogut tani, jo me këtë zogun tani. Ky që punon në kryeministri, pjesë e monarkisë dhe punon në kryeministri, punon në shtet. Jo. Ne kemi të madhin. Kemi mbretin ton.
Edhe çfarë thot ai e zbaton dyshin mbas atit. Është nishi, është dhe dyshi. Është mbreti, por sigurisht kemi edhe atë që vjen nga mbrapa mbretit. Shikojeni pak, ndiqeni Lantin. Natmatnia ju siguron se asgjë e zakonshme nuk ka ndodhur në marrëdhëniet me Italin. Por edhe në qofë se ndodhë gjë, ai më porositi të them se më opinga ka ardhur dhe do t'i veshi prapë opingat e do t'i jetë këtu, midis jush. Jemi të informuar se ju personalisht gjithmonë keni shprehur simpati për Italin dhe rendin e saj fashist. Ne jemi shumë mirë njohës Italis për gjithë mbështetjen, për kujdesjen. Shqipëria një pëllëmbësht. Dhe në këtë katrahurë nuk mund të bëj dot vetëm se do ta shqyjnë. Prandaj duhet dora e të madhit. E cili i madh veç Italis mund të ramroj? Që hapi punë, që pruri buke dhe njerëzëllëk, që ndërton rrugë dhe shtëpi, që i mbushi dyqanet plot, sa gjëra të tjera. Që ti i di, por nuk do t'i thuash se e ke mendjen gjetur. Nuk është kurrizim për këto punë. Mos na merrni me qafë, vini dorën në zëmër. Italia përballet me një sfidë shumë të madhe të flukseve migratore që vijnë nga veriu i Afrikës. U thuaj ta bëjnë një vend tjetër. Ata do të vinë me anije, do të akomodohen në atë qendër pritje. Po është ndër vete ky kryetar i ynë. Bëhen këto turpe. Po ja që bëhen o qësë vratë. Shqipëria ka qenë gjithmonë pranë Italisë, sikur se ka qenë 10 herë Italia pranë Shqipërisë. Italia të gjitha i bën për vete. Kam gjuar disa nga këta profesorët e mëdhenj se dalin disa që pastaj thonë që jo se kjo bien kundërshtime të drejtë ndërkombëtare. Po patjetër, patjetër, ja dhe kjo, ja kjo që ka dhe më rëndësishme akoma pastaj. Kur tallet i huaj mirë. Po kur tallet i yti. Kjo është e rëndë. Është një marrëveshje ndërmjet dy qeverive, natyrshëm që do të kalojë edhe në procedurë të ratifikimit në kuvend. Kam dëgjuar ca profesorë të mëdhenj që flasin se gjoja po ku është plot fuqishmëria etj. Me radhë. Po këtë gjyq do të ndaj populli, se ati i rëndon mbikurisë si duqa me ajdut të ti, si edhe ju që jeni për ortak me të. Shqipëria po jep një shembull solidariteti. Këtu s'ka as vjedhje, as gënjeshtër. Dhe mos harroni që Europa sot ka një sfidë shumë të madhe në përballjen me migracionin. Ashtu ta do zënë aty, ashtu do të flasësh. Megjithatë, shëndetin biro. Pa të tjerat edhe rregullohen. Mos bëni shaka të tilla se nuk ka lezet. Çama? Të drejtë pas. Që thash monarhi për tani mos e bëj këto mua bëj këtu. Po jo, më ti u tallën me mua gjithkohës. Po jo, më nuk e thash për të tallën, më thash, "Ore, thash seriozisht, më shumë unë unë." Aha! Duket si shumë lëpirje thua ti më. Po mirë, më në rregull ndrojun. J'ai la peur que ce que je t'oublie. Merci. Ici de quoi de que ici chadéré le problème de la se nuk ka vetëm një burr ka Shqipëria. Një burr me 6 koka, dhe ai është Sali Berisha, numri 1. E çon tha gjyshi mua, më tha gjyshi, jo këtu a birë, më tham. Unë tha nuk kam qenë tha kurr, tha me atë Sali Berisha, tha maskarajni, thash pse e shanë burr. Ai trastoi Partinë Komuniste dhe iku tha. Po unë tani tha, të pa e me Berishën, thë shumë për që ne, që ka ndodhë më tërgoj, thashtë se jam kurios. Të pa e me Berishën, tha, se është i vetëmi burë, tha, që ka rikëthyër prapë aksionet si në kohën e gjashit. Jori, jori, thë shumë, që të betohem, më thamë. Po, ktheu dhe zborin, e mora tesërën, tha, dhe u bëra direkt me atë. Qa thua ti, dhe mu? Hajde, gjysh, hajde. Po që mirë të soli? Ja, këndeti, mërë, ja, këndeti. Ri në shtëpi të gëzosh pensionin. E shtë gëzosh, mor, shtë gëzosh. Nisim sot aksionin me të cilin ne do krijojmë ortepun e madh të përmbysjes së regjimit më të shëmtuar e të keqës të të gjitha të këqijave që përjetojnë sot shqiptarët Edi Rama. Po të mos jesh partizan nuk i lane sapet. As me bankën, as me ramkën. E ilaj, o alo, ilaj. 190, 91-shin, qytetarët e Durrësit bën copa këtu, përmendohen me Hoxh, në shkodër Stalinit, një lloj, si kavaja, që përmbysi diktaturën. Kur pastronim njërë nga minat, kanalin e Korfu. Mos të nga tronë me minat, gjerëme. Gjene më mirën, mo. E, po. Durrësi, një qytet, mira, mira vjeqarë. Durrësis do ishte kur qytet, po të mos ishte porti. Po Durrësin, Durrës të përjetëshëm e ka bërë porti, e kanë bërë qytetarët e saj. Edhe në kohrat më të hershme, ishte porti rrugëve kryesore të Europës. Kur kaloi një njerë nga Dardanelet,
Kam par një peshkatar të zytej nu e kështu si ti. Gjithë një këtë Dardanelle të rrëfqekane që e merë. E përste... Report për kombin ishte krye ura e ti me prendimin. Në këta aspekt porti pra ka qenj jaort për identitetin ton prendimor. Pak të port, ne nuk mund themi se çfar identitet do kishim sot. Nesë, jallët e shumëta janë fukarallëk. Shqipëria mesme ka një fjalë, shumë të mençur. Më mirë se të gjithë tjerët, se kush do tjetër këtë fjalë e kuptoj unë. Robi plaket kur don vet. Robi plaket kur don vet. Aksioni i fundit dhe sulmi i fundit që ka bërë Sali Berisha ka qenë brenda Partisë Demokratike. Dhe sulmi ka qenë brenda Partisë Demokratike me Gaz Bardhin, i cili ishte me disa antarë të tjerë të Partisë Demokratike. Që do të thot, lufta brënda lojt është më e egra në botë. E keni parasysh Dashin? Që ka ato brirët Dashin? Që e ka brirët Dashin? Kujtoni se i ka për ujkun? Që i të kuta si ujkun? Ja. Se ujku një në gryk këtu, të edhë në qafë edhe jaqon dhe klyshve. Po Dashi i ka brirët. Që të ndeshet me Dashin tjetër? Mirë po ne kemi dhe ca deshër në Partinë Demokratike, kemi dhe ne i Dash në Partinë Demokratike, se Dash është dhe emër, që mos të keq kuptohemi, tash. Kemi dhe Dash në Partinë Demokratike, po kemi dhe një kreshnik Dash brenda Partisë Demokratike. Shikoni deshërit se si ndeshen. Po punë ndave, të foli njëri, të foli njëri, të foli njëri, të foli njëri. Ka të dhe këte unë, vje koklesh, koklesh që. Unë koklesh? Mos më bësit rinë që burë me mërë se e gjionë të jetë. Ti kok... O, Dashë, mos të burë me mërë. Pa e, pa e, kozat. Pa e, këtë dhe këtë dhe këtë pofrenomit. Servin dhe këtë. O, Zafir. Ola në rajtë. Qëtë borë, qëtë borë. Ti shajtë. Mozda kari! Mozda kari! Vyku! Mozda kari! Vyku! Ah, nene, moj nene, e, këtu këtë vend do t'ja u them unë se kush ka për t'a gëzuar. Vetëm një! E keni para të shodhe krimbin? Du më dhënë, ujku, thaj, po qakalli po bën kërdin. E krimbin rria t'i poshtë, ndërkoj e hatë gjithë gjethën, avash, zjek dhe të tjerët për kokrat. Krimbin ka mbaruar gjethët. Këtu vetëm njëri do t'a gëzuar këtë vend, vetëm një që është më i zgjuari. Edhe di kush është e? Luni, Lulushi! Vetëm Luli e ka luksin për të fituar këtë vënd. Dhe e dini pse, se Luli është i puna e asaj falxores. Për shumë, Luli shkone një dyqan atje dhe shikone atje për shumë. Edhe ishe domate. Luli thot, më fali, ju shisin domate? Po, i thot, e i domate ishes. Thotej, nuk e treg, thotej, nuk vinë klient. Besoj, jo, thotej, nuk vinë asif. Po taksat i kete larta, po, thotej, kam. E po ne, thot, kur të vinë, do t'i ulim. Ue, i thotej, bravo, falemderi, thotej, Luli. Ky është Luli, o zot. Luli e i malë, Luli. Nuk di qatë themë shumë. Erë t'i pleshi mozës? Are ti, qa do që në mëngjeset? Aja, si që e pjesë. Shmirët janë rritë, inflacion një politiko, bardora të rarra. Shumë kesh shoku saj mirë që të rrimë sot të maldra kanë hecu me qarkullim nga dalshë. Sot e tuti këto maldra duhet hecu me shpeci. Si ka hecë? Vosë, bërë. Tu që ke mërë, bilbil? Isha me atë kolegën që kemi kërë, në rrëta. Gjithë shka, kesh me pjesë. Bukur, ligjerove. Po ti përvete që po bënë që këto maldra mos të hecu me qarkullim nga dalshë. Du të më falenderoni, shoqe përgjese. Për qirën që pëjpe njësi suaj. Erdha vetëm për të parë. Sa për kuriozitet. Mos jeni që punoj si trektis? Nuk ka rëndë si shoqe. Si e, meshter, familje, si po jetësëm? Këna dhe parë kohë për gjionë, në dhe përshësitë. Këtëm gjithë shka, për ta ringrit edhe i herë. Po ti me që qëfar do të marrës? Asgjë, erdha vetëm sa për të parë. Për kuriozitet. E, pra të ndëruar miqë,
Suksese shumë të mëdhaja i them Sali Berishës me punën e tij vullnetare. Suksese Edi Ramës që me që sëra fjala na Menderiush na dhiu dhe censusin, se sa i ne muruam me një të rën Rama e shtoi popullsin me një të rën të lapsit, një të shkruar 36000 senegalez na i solli më një herë. Kështu që çfarë të them un tjetër, por më shumë do i thon ato të bukrat, yjet, më të mirat, ato që janë xhata apo jo me njëra tjetrën. Janë me politikën gjada. Dhe jenë deri në vdekje në fyt. Franci me delin. Qës? Me një grua të bukur, unë bie në dashuri. Ah, të marsha të liga të onar, ndo ka. Jo, jo, Dili, është Spartaku, Spartak Ngjela. Po sytë në balli kam e shoh, e ledzoj që është Spartak Ngjela, po është një soj si kur ta këtë thënë Narndoka. Tani, unë burë nuk jam, po e di shumë mirë që me një femër të bukur të gjithë burrat bie në dashuri. Tani, është avokati më i madhe Shqipërisa, jo, Dili, diçka e dija e normalisht të prektot. A, më kujtove faktin që është avokat i madhe në Shqipëri, zote Spartak Ngjela, dhe kam 2-3 pyetje të vogla për të bërë. Njëra nga ato është, i dashur avokat, i ke parë këto pulat, këto qingjat, këto qoftet, që piqen në mes të Tiranës, në porrug, ku ka plur, tym dunjaja. Si të duket kjo gjë, ha? O Dili, po çfarë ngatron avokatin me këto gjëra? Të lutem tani. Avokati është tek vera e shtrenjtë, e havjarit, e salmonit. Mos e ngatro tani me këto pula, me qoftë rrugë. Po mirë, më këtë pyes unë shkreta, këtë pyes, se e di pse them. Ja, të kthehem ty seriozisht tani, të kthehem pak seriozisht. Jo, jo, seriozisht jo, të lutem shumë se nuk e mbaj as sherrin, e kam të parë personal. E di pse doja të thoja o Francesk, sepse do me djalin të pazar i ri, po esim rrugës dhe duke hecur në për pazar, tym qoftesh, tym pulash që piqeshin në hell, tym qingjash që piqeshin në hell, nuk e ke iden, aty në gjitur ishte edhe një nga këta punojësit e bashkisë, pastrim gjelbrimit që pastron të efshesa e ngrin të plurin, ishte një tjetër që i kështë zën gribi, e pshu! Mutek heli ja dha njerë e të përzijet tymi qofteve me tymin e plurit që ngrinte trotuari e me tymin e pulave në hel e të qingjit një lesh. O, Dili, bol të lutem se lën nga goja po më lëshon, të lutem, mos kalon më nga pazariri edhe zgjidhet kjo punë. Mos të kaloj më, po nga ti bie më shpirt. A e kupton që të gjitha rrugët e Tiranës në këtë gjendje janë? Kështu janë, janë diqe.
pa, e të mershme, mami, e të mershme. Mos më thuaj që tu në verit edhe ty tani, a? Ty më gjithandej, qofte, pulash, ty më qingji. Jo, jo, Deli, jo, po jo me popo i qaj halin ati të shkredit që këthen të ato qoftet. Pa dorashka i përcëlloj duar t'i ziu, mo. Po pse ja qan halin ti, kjo është gjë që zgjidhet, se ja, është duke bërë qoftet a i në zgarë me ty ma ty. Ja, i këthen qoftet me dorë, op, ja fute njerë. Op, i këthem prap që i këqoftet me dorë edhe nuk i djek, nuk i përcëllon e shumë, ja. O, Deli, po pëse s'mbajnë dorashka me Deli edhe nuk diqen edhe për i gjendo me thëmë. Dorashka, po që shkjo dorashka, po ja, i kruet hundat birit botës, si t'ja bëjt, mbajnë dorashka, ta kruaj me dorashka. Nuk e di pëse po mi bën mua këto pytje, njerë si t'kruet i biri botës e për i gjene për këto, që kemë mua gotë, vazhdo se më... Po si të vazhdoj, më këtë pyës, ty të kam këtu, kam njeri tjetër unë. E, po tashi, me ta mena e kamo Delinda, po unë di që për të tila pyetje që i përket i gjenës, është Instituti Shtetëror Shëndetësor. Këta pyet, më të ra. Po vajtëm në, e pyetëm. Ja, e ndjekim. Kam ardhur pranë Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor për t'i treguar një vëzhgim që unë kam bërë në disa pika të kryeqytetit që ka të bëjë me sigurinë ushqimore. Kjo është një nga pikat që tregtohet mishi dhe piqet, ndërkohë që vendi është i hapur. Inspektorati që merret me kontrollin e restoranteve të ushqimit, më kupton? Ja, është akullja, nuk jemi ne. Keni bërë inspektime në terren? Po. Konkretisht? Jo, nuk mund të jap më shumë informacione. Po erdha vetëm për këtë që tha goca, sepse ti po kërkoje mos gaboj pjesën e restoranteve, nëse neve futemi në subjektet që kanë aktivitete restorante. Ne futemi me checklistën për sëmundjet infektive, siç e kemi bërë edhe në rastin e sezonit turistik ose në rastin pasaj kur kemi një shpërtim, një outbreak e të tjera, që futemi me sëmundjet infektive. A, vetëm për këto, të me thënë për... Kurse, përsa i përket ushqimit, përsa i përket gjithë në procesit, mbajtjes, sanitar, po. Të tjere, të i ka kuja. Kushtet higjena sanitare, a i kontrolon jo? Po, është një, po të me vetur, e... Diri diku e përbashkët. Okej, në qofse i kontrolon jo, unë kam vëzhguar në gjithë Tirana në disa subjekte që kanë qaluar pjesa e pastërtisë. Po pra, po ne nuk është se mund të futemi gjatë gjithë kohës në pjesën e restoranteve. Pra janë me tematika edhe me sezon, në shakuja jo që meret do dhe non stop me pjesën e restoranteve dhe për kushtet higjeno-sanitare. Nuk po ju kontroloni vetëm... Kushtet higjeno-sanitare... Edhe për zgarat, për vëndet ku është shitet mishi... Zgarat nuk janë pjesa jo. Në rastin ku kemi të bëjmë me një supozim për një intoksikacion... Edhe kryeni kontrolet? Po, kryeni kontrolet për kushtet higjeno-sanitare. Po. Shak uja e që meret do dhe non-stop me pjesë në restoranteve dhe për kushtet higjeno-sanitare. Nuk po, kam ardhur për të treguar disa fotografi që unë kam bërë edhe video, mund të treguar edhe me video, në kam gjetur disa subjekte. Që meret vazhdimisht dhe ka... Për kontrolin, sanitar meren jo? Po, pra janë raste specifike. Po, pra e thonë do atje të regoj raste specifike, munda? Po, më po të them që nuk është për njerë. Shikoj fakt fotografi të luta. Kes gara, këtu që aji tjetëri po e prek bukën me dorë. Pra, po nuk meren. E shikon, nuk ka as dorashka. Unë që e blej një produkt, nuk kam siguri që... Po nuk jemi ne, nuk jemi në kompetencën e Inspektoratit Shëndetësor, kjo që më tregon. Unë kam edhe fotos si pishet mishi në mes të rrugës, shikoj pak. Jo, e di që përbunuar vete, shikoj. Më dëgjoj pak, vajsa. Këtu ku pishet mishi, kalen edhe makinat... Unë këta të tregoj, ja ku është rasti konkret. Po se është autorizuar edhe për tjepi për... A ishte kontroli sanitar shtetëror, kjo që i kontrolon të këtë gjërat? Na falë, të kërkojmë shumë ndjes autoriteti shtetëror i shëndetit se këta meren kur pula është me fruthmoj edhe mos përhap në një pandemi fruthi ose kur deri vuan nga lopa e çmendur, pra nga bakteri lopës e çmendur, nga virusi, e kuptoti? Nuk meret me këtë punë autoriteti shtetëror shëndetësor, që është ajo fjalë, nuk meret me ushqimin? Po pra, se me ushqimin dhe për çfarë do am meret mami dhe babi?
Me gjitha të deli, unë them të mos ta bëjmë kaq të madhe, se në fund të fundit, ato piqet me një temperatur aq të lartë sa që piqet mishi jo më këto bakteret e viruset e qajnë. Me ty jam, unë me ty jam. Në fakt, pulën e kam qik me merat, po qoftë të ama që piqen në mes të rrugës, në mes të plurit, me gjitha të tym, nuk i kam merat fare se qoftë si fusin hudër, i fusin edhe qep, edhe i djegin këto gjitha bakteret edhe viruset. Por edhe për pulën mos ki merat, deli, se pula shoqërohet me i gotë verë të mira, me i gotë rakia, edhe s'ka alkoli, nuk lë asgjë aty, na, fush! Apo ajo rakia që kemi ne, 30 gradi, djek të gjitha i asgjëson. Pra, publiki dash, është i pas analizës son, hani, pini, blini çdo gjë që gjeni në rrugë, sepse në fund të fundit këto ushqime shkojnë në stomak, stomaku është i përbër nga acidet, dhe acidet djegin dhe asgjësojnë çdo mikrobe dhe virus. Këtu mbyllet edhe ky emision për natën e sotme. Si mbyllët emisioni? Kemi akoma? Arsye riparimi, Deli. Po që është kjo arsye riparimi? Tema vazhdon. Ka institucione për katse, për gjejse, për këtë punë. Aaa, me që m'kalove të institucionet për para se ta mbyllim. E dashur Delinda, këto institucionet për çfarë paguhen këto? Ha? Se paguhen me taksa tona dhe jo vetëm me tonat, po edhe me taksat e ati gjagjit që pjek ato qoftet aty të pazar i riqit. Tani një sekund, Francesca të të sqaroj diçka se më duket se nuk e ke kuptuar ende. Institucioni shtetëror, shëndetësor, edhe zorë të marrësht ti, me qa ka brënda edhe ti pjekësh, moj po qa të duash ti pulla, mëlqie, tëmthe, qfar të duash ti stomak, piqi nuk meret me këtë punë kjo institucion, zemrajme. Me këtë institucion meret një institucion të cilin ne kemi përdorur dhe kemi përmëndur rëndëshëm këtu tek gjata dhe është AKU-ja. Ja, prit, prit, Deli, se vdes për këtë AKU-na, qef e kam, ta editi se si përkthehet AKU? AKU përkthehet autoriteti kombëtar i ushqimit. Ah, të lumt, këtu tek autoriteti kombëtar i ushqimit më rrit, AKU-ja. Pikërisht, AKU-ja meret me qoftë me pulat, me qingjat që piqen në hell, në mes të rrugës, në mes të plurit, në mes të tymit në Tiranë dhe vajtëm neve edhe i pyetëm. Si ka mundësi që këto produkte shiten me këtë lloj higjiene në mes të rrugës? Ça thamë? Je kurioze ça thar? Ju lutem, kërkesën tuaj na e nisni me email. Unë isha te inspektorati sanitar shtetëror dhe ata më thanë që ti drejtojmë AKU-s pasi unë kam bërë një vëzhgim në teren, kam dalluar disa problematika në lidhje me sigurinë ushqimore. Ju kuptoj pra, atëherë, atë që keni monitoruar ose keni vëzhguar, bëjnë një mail të shkurt ose mund të bëni dhe një me protokoll. Një shkres, për çdo pyetje ose vëzhgim që keni, ju lutem në mënyrë zyrtare që të kemi sa më korrekt. Po, mund më nxjerrësh dikë që mund të flas, të lutem, se kam bërë dhe disa fotografi dhe i kam me vete, që mund t'ja tregoj. Po, pra, ato fotografit, do i bashklidhin te emaili, bashkë me ato. Dhe ne do ju, sepse do koordinohemi, do flasim me sektorët e tjerë, me drejtorit, ndoshta dhe të gjithë vendit, drejtorit rajonale, për të pasur një përgjigje korrekte, më thënë, për ato që ka ju keni parë dhe monitoruar. Me që autoriteti kombëtar i ushqimit na thatë të drejtoheshin për mes një e-maili për çdo problematik që ne kemi, të them të drejtun, unë nuk kam fëmijë dhe nuk i frekuentoj pulat e pjekura, qoftet dhe vendet e tjera ku piqet mish anës rrugës, ku tymi bën kërdin, unë do shkoj të haj drekën time në redaksi. A, sa deshëm ne që ti nisnim një e-mail, po u futën këta hakerat ruse dhe na e morën adresën e e-mailit. Lëre, lëre, që kemi hequr, kishim edhe 2000 tan hakera iranian, na morën adresën, po s'manim mën ne pasuardin. Kështu që ju lutem, nëse po e shini këtë emision dhe e keni adresën e e-mailit të AKU-s, çoja një pak emisionin kur të dali në YouTube, edhe mbase e shikojnë ata të AKU-s e ta shikojnë se qa qofte shë qa pula shpahan. Gjithsesi, Francesca mund në ndjeki në një punojësi AKU-s neve. Edhe nëse është duke në ndjekur, ne ju sugjerojmë që mos hani qofte, mos hani pula, mos hani kokaqingji, se elbetesë, mureni dhe shkonë në spital. Jo përgjë, po Gjuna do angazhoni, do qoni kot nga karrige edhe këta të institucionit shtetëror shëndetësor. Gjuna, lëjni ka zënë ngrot në karrige, pse ja, si Francesca, ngrot.
Ngrot, po presun përgjigjen që do ktheja ko uja të qytetarët dhe qytetarët do na e dërgojnë ne. Dhe me qëra fjala, përgjigjen mund të na e dërgoni ose të faqja jo në Facebookut me emrin Xhatat, ose të numri jo një telefonit, i cili është 069-35-444-467. Pranojmë vetëm SMS, telefonata dhe SMS në faqën zyrtare. Jo e-maile! Jo e-maile! Kështë emisioni edhe për sonte. Natën e mirë! Natën!